Kemi rojitje këto? Mat. Ro njerë, për shka shfridzohet kjo? Kjo për grumbullimin e rojitjes. Kjo është me fermën për treshe? Më thonë këta shancët për mundgjit të kremi ashtë të vogla. Po, ma pa. Dhe shfilloj me artit e bleta. Shpresojmë që më grumlu këto. Si duket për fillon të më grumlu këto. A kapshojmë në këtë rast? Ja. Ja. Ka ja. Nuk ka interes të mbimi kjo. Kjo ka interes grumbullimi. Vetëm interesin e grumbullimit është kjo. Mbretreshën për momentin ku kemi, ku është era, ka dalë jashtë? Mbretreshën është jashtë, duke valtu me këtë. Edhe tash... Shqif ku grumbullohet ma shumë të atë që shko mbretreshën. Ma... Onës shka. A ka shansë mund gjitë në dorë komplet? Po, shumë herë më kanë gjitë. Jemi këtu të bletari Sedat Rushiti në fshatin Slopçan. Ka ndodhë një rojitje. Një pjesë e kemi në gjitë me në kojësi, po shpresojmë me këthi në dorë. Do të ndalët incizime se procedura mund të jetë gjatë. Shkonde që e da vjen të tonë. A kam drejt me shkona gjenë kujësia? Po. Ta është dhe të bëjmë dhe këtë pjesë, të kalenë në tjetër. Shkonde gjenë me qëllëm që të këthejet ndorë. Shkonde, shkonde, kam drejt shkonde. Leta. Lërboj, si të pa. Bleta e këthi prapë. Ati ku ishte, mund të shkuni më njerë. A kjetë një pëtëskin bletet? Pas disa minutëve, veç bletarja rriti me grumblum bletën në vendin që dëshire vetë. Do të vazhdojnë në qizimi pasit grumblimit më të majë madhë, përshak se do kohë pak. Pas rritjes kemi dalë këtë pjesë e mbrapë një postja pengojmë rrugën, dhe bletarja ka vendosë një ramë. Pse është vendosë kje ramë, nëse mund është me nga të regu? Direkt në të grumbullohet në ramë edhe drejt për drejt e futim në sandat, dhe më thonë për mes ramët. Më thonë leksim për transport më të letë? Po, kemi këshu nevoj dhe më thonë për me timu apo të gjithka tjetë. Ose me shkund? Po, me shkund apo të gjithka tjetë, këtë grumbullohet të në këtë ramët edhe kështu në... Vesh shfilloj, si duke të vetë grumbullohet, i një t'i pojle vizet e shpejta, dhe kemi në gjitë në ramë. Kjo duke një rritë e suseshme. Ki kremi për momenti që kam kamerë, ka fermon mbretreshe. Ka fermon mbretreshe. Me aromë me lise. Me aromë me lise, bari. Është një bimë që vëtë me lisa oficialis. Të parë ka 3-4-5 minutë, do më thonë muj me po dhe... Do të këthemi pas 3-4 minutëve pas grumbullimit të trasjeshën të bletës. Mi këthit e rojitja dikun pas 20 minutëve dhe shifët
se numri i bileteve arrit 2 grumbullu. Ai duhet kohë që të grumbullohet e tëra në një vend. Pasi të grumbullohet gjithë shoqëria, më honë këtë shoqëri mund të fusim një sëndër dhe të shfrytëzoj si një familje. Pasi të grumbullohet gjithë shoqëria, ashtu siç e përmendëm më herët, e fusim në një sanduk. Si duket kjo rritje është e vogël, ka dalë nga ndonjë nukleus. Për shkak se numri është i vogël, e fusim në një mini nukleus sanduk. I shtojmë dhe disa aroma, punum, po mundet edhe pa punu. Me shumë kujdes e fusim sanduk. Pjesa më e madhe u fut. Kemi këtu disa pomë interesante, pomë kanadeshi. Do të thonë kjo rritje ishte e suksesshme. Deri në akşam? Jo, mbrana 2 minuta që mbrana s'ka. Edhe morën me shumë ndaj. Mërëna 2-3 minutave, gjithë shëshria futet mërënda dhe e caktojmë në një vend që të shkrej vetë.